kuptuam, viti që kaloi, viti 2025, pati disa goditje të rëndësishme të zyrtarëve të lartë, pati disa iniciativa të SPAK-ut për të shkuar në nivele shumë të rëndësishme të qeverisë së vendit, ku të paktën dyshohet për përfshirje në tendera të mëdhenj korruptiv, të cilat kanë në përbërje të tyre miliona dhe miliona euro të taksapaguesve shqiptar, ku ne sigurisht nuk e dim se ku kanë shkuar paratë. Është gjithmonë një, le të themi, iniciativë të cilën ne si media e kërkojmë për të kuptuar ku kanë shkuar paratë e qytetarëve shqiptarë dhe nëse këto para kanë shkuar në mënyrë korruptive, të merren dhe të rikthehen. Pra, të paktën këtë dëshirojmë të gjithë ne. Po çfarë është SPAK-u në vetvete? Diferenca midis Byrosë Kombëtare të Hetimit si strukturë hetimore dhe Policisë së Shtetit, unë dua ta kuptoj pak më shumë sonte me shef Krenar Ametin. Çfarë kupton tek SPAK-u, Ameti? Ka një lloj iniciative për të ndryshuar diçka, ndoshta për të kthyer një faqe tjetër këtij sistemi të ndërtuar kështu? Tani, unë do vija në studio me një bluzë të shkruajtur "SPAK and Ad Baculum". E përkthym në shqip. SPAK e Dajak. SPAK dhe Dajak. Pra, do më thënë, jam partizan i ligjit. SPAK-u, unë e përgëzoj këtë institucion, që të paktën ka fillu me funksionu, është dritë në fund tunelit. Është dritë në fund tunelit me motivacionin "kush ka pi ujë në krye të qeverisë, ka me i ra flama". Është i shprehje vjetër. Pra, ata që kanë vjedh këtë vend, ata që kanë shpërduru, taksat e këtij venit, të ardhmen e këtij venit e kanë përzhit. Në qoftë se ti bën korrupsion një vit, 10 vjet shkon vendi mrapa. Ky është raporti. Të 11. 11. Do 10 vjet për të rikuperuar po, një vit korrupsion. Po, me një vit korrupsion. Pra, në qoftë se një vit, pra, dhe i ka thënë shenjat e para të goditjes, pra është duke e godit në kokë. Është duke e godit në zemër. Po vazhdoj kështu, ka shpresë. Ka shpresë, po damin që është ba deri tani në këto momente, edhe fëmijët tanë kur bëhen 25-30 vjeç kanë për ta ndje. Dami, vazhdimi, ke përgjithë sepse jehona, si tsunami, ka ndodhur tërmeti këtu, do të vi tsunami, edhe do të mysi. Pra do vi ajo dallga thua. Do dallga nga të ka dalë, rikuperimi do shumë djers edhe mund. Po të paktën, një institucion po tregon, kur ka vullnet, kur ka mbështetje, do më thënë, atje të përballet gjithë, i madhe i vogël, kush do që t'jetë, të përballet me ligjin. Kjo është demokracia, kjo është ai sistem që ne kemi zgjidh. Kjo është. Por, më vjen shumë keq kur, për shembull, SPAK-u, se ata e kanë me fakte, thot, pra ka frikë të bashkëpunoj me policinë, sepse pikërisht një vend po të rrodhi informacioni, atëherë të prish krejt sistemin, pse a tham që investigimi, pra hetimi është kërkim shkencor, ma apo një gjë po të rrodhi, do më thënë nuk është mrena parametrave procedurial, dhe pastaj do të kushtoj si nga krahu i forcave të ligjit, si nga krahu i kriminalëve. Sepse duhet të me i mbrojt edhe drejtat e njeriut. Jo, e qartë. E kuptove? Pra procedura duhet të jetë, pra nganjëherë, pra mbrojtja e informacionit është edhe me e mbrojt edhe atëherë. Sepse në qoftë se nuk mbrohet informacioni, a e shef se nganjëherë ja amplifikohen shumë gjëra, po ka teknika, taktika. Grupet kriminale të paktën të parë në dosje janë detyruar të përdorin element të caktuar, të paktën nga ata të cilët kanë pasur në dorë aktet hetimore, siç ishte një ish oficeri forcave operacionale, të cilët për një hetim ka pasur aktet në dorë, dhe këtë informacion unë ja jap Andit apo dikujt tjetër, i cili është ke pala kundërshtare e shtetit. Është shkelje flagrante, e shumë, nuk gjej fjalë. Unë nuk arrij dot të Se koncepton do si gjë të Jo, ndodhi, ë? si mundet një oficer policie me spaleta Për 5000 euro. 5000 euro unë, 5000 euro shokët, dhe nga 5 shokët, për 15. Po, ja edhe për 1 milion e gjysë. Shumë pak. Do të jetë, pra, je një oficer, je punonjës policie, ke një farë ideali, si mund ta bësh ti këtë? Pra nuk ka vlerë paraja në raport me atë Asnjë thua. vlerë fare, sidomos për këto lloj forma, pse, ore, je dakord, ja unë mund t'ja pranoj një vile rrush, po jo të nxjerrësh njeriu në pritër. Si mund ta bësh ti këtë? Hasëm me ta kesh. Nuk arrit dot ta perceptoj. Do më thënë, nuk gjej fjalë, prandaj po shprehem, po aktroj në këtë formë. Nuk gjej fjalë se si unë mund ta vesh, ndaç artistikisht, juridikisht, si mund ta bëj. Nuk, Është e nuk, pamundur. nuk, nuk arri. Ose ka pas një hall të madh. Se të paktën thotë, re, më vun kallashin Në kokë, në kaptin, po, po dhe unë e bëra për këtë arsye sepse kam fëmijë. E A, qartë. nuk- Po jo, ë, Me mesazhe vetëm kjo mund ta detyroj. Do të thënë edhe ka në thojza, edhe kjo jo jo, po ka thojza, pra motivi pse e bëre. E kishe menduar ndonjëherë, duke qenë pjesë e strukturave policore për shumë vite, ë duke qenë, le të themi, ë në nivele të larta, cilë, e, për themin e pjesë e sistemit quhemi, apo jo? E thënë Kam në një qenë farë deri forme. aty ku kam pa mbrapa perdes. Mbrapa perdes. Pra, kam qenë deri aty, tha, Ato që ne ndoshta qytetari nuk e percepton dot se çfarë ka mbrapa asaj perdes, po, është e pikërisht, vështirë. Pra, kam qenë mbrapa perdes. Ke qenë mbrapa perdes. Tani, e kishe menduar ndonjëherë që do të ngrije një sistem i tillë ku do të qarkullonin shumë miliona, ndoshta edhe për një projekt në policinë rrugore. Dhe për një projekt vendosja e kamerave e, e radarëve të pozicionuar në autostradë, e cila për të pak nga informacionet që kam unë shkonte diku deri 4 deri në 5 milion euro për të bërë me radar gjithë Shqipërinë. Asi që, 4-5 milion euro kushtojnë, më fal, në parantezë që ta kuptoj, ku, e, kushtojnë... Gjysmat atyre çokoladave. Jo, jo, që jo, jo, do lërë çokollatat. Jo, po të marr krahasimin. Jeta e një fermeri, jeta s'ka të pagume, po një fermer, në qoftë se humb jetën, një fermer i Lushnjës, Po. një fermer i Koplikut, në qoftë se humb jetën në një aksident, e ekuivalent ky komuniteti jon në GDP humb 2 milion dollar i ka direkt të humbura. Pra çdo jetë e humbur se ka kosto. Po të vdiste ai, po të bënte aksident ai doktori që detyrova unë të bëj veprimin, komuniteti 20 milion dollar humb në sekond. Sepse sa është dashur për me e formu dhe sa jetë njerëzish shpëton ai. Se kjo është pra ti si krijesë brenda këtij sistemi kapitalist Ke një sa vlerë, kushton. ke një vlerë. Ke një vlerë dhe vlera munguar ke përgjithësisht në momentin që ti humb jetën, ke humb në treg. Po flasim si kapitalist, ata e thash, parantez, jeta s'ka të çmuar, kurse komuniteti në momentin që ndodh një aksident ka humb. Ka humb në treg apo. Nga e qartë. E ke parasysh? Dhe Dhe ti një më jetë thotë dhe- mu 4 milion radarët, 80 milion le të bëjnë. Sa shkonte? Ke pas informacione sa mund shkonte ë, të bëje me radar? Me radar, sa do që të shkoj X shuma. Po? Të siguroj që për një muaj e nxjerr krejt vlerën, se i merr gjobat dhe pastaj nuk ka nevojë ma radari, sepse s'ka ma gjoba se do binden. Do binden të gjithë. Kaq, a e kuptove? Atëherë Sepse ti duhet të kesh mjetet Kjo që t'ja vlera- dokumentosh. Dokumenti argumentues në të gjithë për sigurinë publike duhet të jetë patjetër, se kështu në këtë formë ti nuk i shkel edhe drejtat njeriut, ti nuk e le dot policin në dylbi, e fotografo këtë makinë dhe ja fut makinës tjetër. Se këto ndodhin sot. Ti nuk mundesh me dal me dylbi atje pa certifikatën e meteorologjisë, që duhet të jetë e certifikuar kur të dalësh. Pra ti si shtet duhet të zbatosh ti rregullin një herë. Atë makinën që e ke me targa, ja ke pagu ti taksat? I ke pagu siguracionet? Nuk i ke pagu. Atëherë pse më kërkon mu siguracionin? Pse më kërkon mu taksën? Sepse kështu bëhet shteti. Ti jemi në rregull një herë, pastaj dalim atje. Oh, po këtu është problemi që OSHE si pagun ujësjellësit ujin, ujësjellësit si Pikërisht pagun pra, dritat, kurse edhe hyn në disbalanca financiare pastaj. Pikërisht pra, kurse qytetari shkret duhet të jetë më se korrekt, kurse institucioni pse nuk është korrekt? Sepse ata që duhet me u marrë me financat, merren me zgjedhjet vlla. E kishe menduar ndonjëherë që do shkonte gjëja këtu duke parë Po, pas e dija, perdes? E dija që do shkonte në këto pa vlera. tjetër. Sistemi... E kam thënë edhe në herë të tjera. E kam thënë edhe që i duhen jo një, po 10 spake me ngrit në çdo qark ka i spak e s'ka për të mujt me ja dal, sepse është bë aq endemike sa është bërë në kulturë, më i dashur. Është bërë në kulturë, mënyra e të jetuarit, ke pra është kriju në gati në arketip ka kalu. Po nuk dhe diçka, nuk mbaron punë. Atëherë ne kena marrë si Po, është vërtet. Po kjo është e tmerrshme. Ku po i rrisin fëmijët? Ke parasysh se tham policia që duam, tham do bëjmë këtë, propagandë gjithkund, propagandë, propagandë, propagandë. Nuk mund të ndodh. Me pak mund. Me pak mund dhe pak investim, kjo Shqipëri bëhet lule. Jam shumë optimist. Të shpresojnë shumë. Krenar Ahmeti, ishte kënaqësi që unë kisha në një intervistë për të nisur sezonin e 2026-s me ju. Ju kam vlerësuar. Që unë isha ende pa u bërë shofer kur ju ishit në ato ujërat e drejtues drejtues mjeti, se shofer është eksperiencë. Ndërsa drejtues mjeti ka vozitës mm, dhe shofera. Shoferi është profesion. Jam jam i farë shoferi dhe. Ja, nuk jam. Çdo njeri në bazë psikologjisë, çdo njeri gjithmonë e paraqet veten mbi mesataren. Është e vërtetë. Është jo, po është e vërtetë. Jo, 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 po është është e vërtetuar nga nga në psikologji. Kështu që unë unë të kërkoj falje se sot duhet kisha ardh me bluzën e shkruar Spak dhe Dajak. Ndoshta do, ndoshta do kemi do kemi një tjetër, do kemi një tjetër moment për ta. Spak mos e mba dorën. Kështu që Spak mos e mba dorën.